ju bëjmë me dje situatën e 24 orëve të fundit të COVID-19 në Shqipëri. Në vendin tonë, situata epidemiologike paraqitet e qëndrueshme me shfaqje të rasteve sporadike në vend. Marrja në kohë e masave, respektimi distancimit social, ruajtja e higjienës personale kanë ruajtur një rol të rëndësishëm në një paraqitjen e një kurbe epidemiologjike të butë. Në 24 orët e fundit është konfirmuar vetëm një rast pozitiv me COVID-19 në Tiranë. Nga 177 testime të kryera, të shëruar janë 15 qytetarë. Në spitalin efektiv, gjendja paraqitet e qëndrueshme prej ditësh me 15 pacientë të shtruar, nga të cilët 3 janë në terapi intensive. Prej më shumë se 2 javësh, fatmirësisht nuk kemi asnjë humbje jete. Deri më sot janë kryer mbi 13.000 testime dhe janë konfirmuar pozitiv me COVID-19 949 qytetar, prej të cilve 78% e tyre janë të shëruar. Në vendin tonë aktualisht janë 176 persona aktiv me COVID-19, kryesisht në Tiranë, Durrës, Kruj dhe Shkodër. Edhe pse situata paraqitet e kontrolluar, vetë qytetarët duhet të tregohen të kujdesshëm duke respektuar distancimin fizik, ruajtjen e higjienës personale dhe shmangur vizitat tek të afërmit. Qytetarët nuk duhet të neglizhojnë shfaqjen e shenjave të COVID-19 dhe për këto duhet të telefonojnë në numrin e urgjencës kombëtare 127. Ministria e Shëndetësisë ka vënë në dispozicion për pyetje apo shqetësime të tjera linjën e gjelbërt 0800 20 20.